trajneri në Tlem Çapja të Shkumbinit mbas ndeshjes Shkumbini dhe Butrindi e cila u luajt në Saran me rezultatin e barabart 0-0. Çapja, një barazim ta gola, por sa e kënaqur me lojën e tuaj, ekipit tuaj? Normalisht duke par e curin e ndeshjes, besoj që në kishëm e vroj për një pjesë që të ndoshta mund pjesë dhe pjesë e kresës. Ishe e ndeshje që u përbalën dhe ekipet forta si që është ekipi Saramës, e përgëzdoj sepse ka bërë një investim dhe ekipë shumë fëmijë, po ashtu dhe falenderoj edhe ato djemë të mi që sot dhanë maksimumin dhe morë një pikë të vyre që morëm sot në Saranë. Besoj që kampionati është shumë i fortë, janë disa ekipe që do luftojnë dhe unë besoj që nëse gara do vazhdoj e rregull deri në fund, të pastaj ta majtoj dhe vazhdoj. Me sa pam, i pranishëm stadionin Ndolapa ishte dhe presidenti i ekipit tuaj. Ndoshta është kjo dhe një, si tu është, prestigj për skuadrën, mbështetja dhe ekipit nga ana e presidentit. Ndoshta edhe kjo është siç e theksoj dhe ju, po që mendoj që kjo është një përkrahje shumë e madhe, sepse ai është iniciatori i këtij ekipi që po investon, po përgjigjet nga të gjitha anët dhe mendoj që do ndoshta do të bëjë dinë ato pikët e vlera që i kërkon. Dhe një pyetje fundit, a mos ndoshta është një pikë thjesht e Shkumbinit kjo pikë në Saranë, sepse Butrindi duke ditur të paktën me lojtarët që ka, vinte dy fitore dhe ishte java e tretë pikërisht në barazim me 7 pikë. Ishte është një tabelë sepse ka pas për ne kit, vishim nga dy humbje radhazi dhe duke parë kimin e Butrindit që ka bërë investime, pra siç kemi bërë dhe ne, ishte besoj që meritonim të dyja që diçim me pikë. Kështu që mundësi kishin për të dy ekipet, Butrindi kishte mundësi më të mirë duke humbur dhe penalti, pastaj futbolli është edhe pak fat, por që mendoj që ju uroj suksesën e të ardhmë Butrindit, por dhe ekipit tim. Besoj që ky duhet të jetë një motiv për ekipin tim që do unë e përgëzova, e thashë më përpara që e përgëzova çuna për lojën, për të përlojën e luftuar fort. Faleminderit. Faleminderit.